Konfirmimi I rasteve të reja të infektuar me koronavirus në komunën e Ferizajt ka mobilizuar edhe më shumë institucionet lokale. Kryetari I Ferizajt Agim Aliu ka thënë se 35 rastet e konfirmuara dje janë raste kontakti dhe se e kanë rritur numrin e të infektuar dukshëm në komunën e Ferizajt. Ka shtuar se nuk duhet të shqetësohemi, por duhet të mobilizohemi për të përballur me këtë situatë. Po sigurisht se tashmë është shtuar numri dhe krejtësisht ka qenë e pritshme për arsyeën se këto 35 raste janë nga familjarët e 18 që ishin me parë pozitiv, por tashmë është një statistikë që e bën në gjeografinë e Kosovës më të ngritur Ferizajn, por kjo në fakt nuk duhet të jetë shqetësim, nuk duhet të jetë panik për qytetarët, përkundazi, duhet të shtoj moralin dhe motivimin për të mbrojtur më shumë dhe për të parë se sa COVID-19 është I rrezikshëm dhe sa e ka shpejtësinë e përhapjes. Pra, kjo situatë duhet na mobilizojë të gjithëve, kuptimin e shtimit të kujdesit edhe shtimit të masave, dhe unë dua të siguroj qytetarët e komunës së Ferizajt se komuna e Ferizajt e ka në menaxhim të plotë situatën dhe do jetë vazhdueshëm në komunikim edhe me familjet e të prekurve, edhe me të kontaktuarit me COVID-19, do të jemi afër me gjithçka që kërkohet në këtë situatë, por megjithatë është një sigurtare që duhet ta themi se arma kryesore për të mbrojtur nga COVID-19 janë vetë qytetarët. Ata kanë në dorën e tyre, edhe arma e cila është në mbrojtje nga infeksioni me COVID-19 është izolimi në shtëpi, qëndrimi në shtëpi, distanca sociale, mos dalja familjare, sepse fatkeqësisht po kemi dalje familjare për qëllim të shërbimeve të ndryshme të domosdoshme, prandaj kisha kërkuar nga gjithë qytetarët e komunës së Ferizajt, edhe kur kanë për të bërë ndonjë shërbim, qoftë mjekësor, qoftë ushqimor apo të ndonjë detyrimi tjetër që kanë si familjar, mos ta bëjnë me më shumë se kryefamiljarin. Pra, vetëm kryefamiljari I tyre të jetë në disponim apo në disponishmëri për të furnizuar familjen. Le të ndalin vizitat familjare po ashtu, sepse po shifët se gjithçka që është pjesë e rezultateve pozitive janë rezultate të kontaktit. Pra, kontakti është shpërndarësi më I madh apo përhapësi më I madh I COVID-19, prandaj kjo është armë në duart të qytetarëve dhe ata duhet ta shfrytëzojnë këtë në mënyrë që të mbrohen sa më shumë nga përhapja e COVID-19. Sigurisht se do ta tejkalojmë. Jam shumë I bindur që si qytetarë dhe si ferizajës do e kalojmë këtë përballje suksesshëm, pavarësisht se ky numër është ngritur në mënyrë shpërthyese, por kjo është vetëm sa për treguar se ne duhet të respektojmë masat të cilat janë rekomandime edhe të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, edhe të gjitha institucioneve tjera shëndetësore dhe të institucioneve tjera qeveritare. Mësohet se një takim ka zhvilluar edhe shtabi emergjent. Kryetari Aliu ka thënë se po merren me listat e kontakteve, duke thënë se ata persona që kanë pasur kontakt me të infektuarit duhet të vetë izolohen dhe të mos shqetësohen. Ne sot jemi marrë me listat e kontakteve, se sigurisht se në radhë të parë duhet të plotësojmë, respektivisht të përditësojmë listën e kontakteve. Tash pasi që kemi raste të reja, 35, ne jemi duke plotësuar listën e këtyre kontakteve dhe të gjithë ata që kanë komunikime me COVID pozitiv pacientët duhet vetë izolohen dhe mos të presin udhëzime të tjera, sepse masa e parë që duhet të merret është vetë izolimi. Por në të njëjtën kohë, gjithë ata qytetarë që potencialisht kanë pasur komunikime, respektivisht kontakte me personat me COVID pozitiv, nuk duhet të shqetësohen, vetëm se duhet të vetë izolohen, nuk duhet të krijojnë panikë se duhet kërkuar të bëhen testet. Testet janë pamundura për të bërë për gjithë ata personat të cilët kanë komunikime, por ne do I kemi në listën që jemi duke përgatitur dhe pastaj do të kërkojmë nga Instituti Kombëtar I Shëndetit Publik që sipas radhës ai pastaj të bëj testet. Sepse është e pamundur kur kemi të koncentruar gjithë Kosovën në vetëm në institut për të bërë analizat, është e vështirë që gjithë të jenë pra të analizuar, respektivisht të kenë pjesën e analizave të COVID-19. Prandaj ata duhet të qëndrojnë në shtëpi, duhet të marrin komunikimin me institucionet shëndetësore, sepse institucionet shëndetësore kanë komunikim të vazhdueshëm me secilin prej tyre dhe me secilin prej tyre I marrin edhe pak a shumë raporte se si është gjendja e tyre dhe në bazë të gjendjes së tyre sigurisht do të ketë reagime. Ne kishim një rast të tillë mbrëm
që kishte simptome të tilla dhe me të shfaqura e simptomat ne kemi dorëzuar në klinikën infektive. Fatkeqësisht ka qenë në listën që janë pritur rezultatet e mostrave dhe ai ka dalur pozitiv dhe tashmë është duke u trajtuar në klinikën infektive. Por në përgjithësi pra ata duhet të vetë izolohen, duhet të presin komunikimet me ne do jemi afër tyre në çfarëdo forme që ju duhemi. Në komunën e Ferizajt janë edhe 21 persona që janë duke pritur rezultatet. Sipas kryetarit Aliu, këto pritet të dalin gjatë ditës. Janë edhe 21 raste nga dita e djeshme që nuk kanë dalur rezultatet. Presim që të dalin sot ato mostra, domthonjë që janë marrë nga familjarët apo të kontaktuar me personat me Covid pozitiv. Ne presim që të shtohet ky numër i mostrave, por gjithsesi se kjo varet nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, por tash për tash mund të konfirmojmë se edhe 21 mostra i presim që sot të dalin rezultatet që janë marrë praktikisht dje. Të gjitha rastet e konfirmuara dje janë në vetë izolim. Kryetari Aliu ka thënë se ata që dyshojnë duhet të mbyllen dhe të komunikojnë me institucionet. Madje ka paralajmëruar edhe rritjen e nivelit të inspektimit nëpër subjektet apariste për të njoftuar me masat e reja parandaluese. Të gjithë këta persona të cilët ne i kemi në listën e të kontaktuarve janë pjesë e vetë izolimit dhe le të shfrytëzohet edhe kjo mundësi që nëse ndonjëri prej tyre që ka mundësi të mos jetë në listën e kontakteve që ne e kemi bërë, sepse është një listë që tashmë herët vazhdimisht përplotësohet në bazë të informatave që ne kemi, ai duhet ta di që duhet të vetë izolohet dhe të pres pastaj udhëzimet nga ana e institucioneve shëndetësore si dhe komunikimet që duhet i ketë me ne. Komuna e Ferizajt në nivel vendi pas malishevës radhitet e dyta me numrin e të infektuarve.